ti. Atë ke bërë ti me atë acarime që më krijon ditë për ditë. Më thua më. E se nuk dua të flas më me ty. Ja, s'e çon fjalën deri në fund më. Ja, që, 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 që. E dëgjon veten ndonjëherë? Nuk, nuk. Ti më heq fuqinë, më heq fuqinë, e kupton apo jo? Ku ke pas fuqinë ndonjëherë ti? Kam patur fuqinë. Kur një? Kam patur. Kur? Kam patur. Si ma hedh poshtë dhe këtë. Po s'ke po pas më zemër, ti ke pas po vetëm mirësi, ke pas atë tipin e lezetshëm edhe kaq. Po nuk di gjë, asgjë nuk di ti se ça kam luftuar unë në jetë, ti s'di asgjë. Po ku më intereson më se s'ke... Edhe unë nuk dua as ta tregoj, jo këtu pa asnjëri ça kam unë të gjitha të miat. S'du, nuk du, e ke kuptuar këtë gjë, asgjë se ke patur. 1% s'ke kalu që kam kalu unë. Ma ben, okej, bëjmë garë kush ka kaluar më keq, budallallëqet e tua. Me nis ashtu zemra do kishte. Nuk më intereson as të bëj garë me këto gjëra, e kupton, zero. Kam kaluar ato të miat, i kam kaluar për veten time. Basta, kaq. Po basta mor po budalliqe që ke fol për mua, ma men më edhe si ke vepru, si ke reagu ndaj meje. Këtë a din apo s'din? Po, edhe të ktheja kohën mbrapa, prapë të njëjtat gjëra do bëja. Po s'ta kisha kthy kohën mbrapa edhe një herë, as dorën s'ta kisha dhënë. As unë. Faleminderit, si e gjatë kokën. Ik mor. S'dy e zor, s'dy e. Po flas sa momenti të dash dorën. Ti e nxjerr kokën e vërtet me dy gjana të vogla që të them unë. Kupton? Mirë, mirë. Si rrëshqet Mirë, mirë. në banane ti? Mirë, mirë. Do ta bësh ti lojën të rëndë, ajde Lori, mbyte mu, mbytu dhe ti.